Çmimi Guinness më shumë është për sfidat si mendore, ashtu dhe fizike. Dhe është një sfidë që unë kam nisur që me datë 13 djetor 2020-ën. Edhe po bëj në Shqip ne i themi pompa me kërcim, ose në anglisht dhe më thënë është burpees. Edhe çdo ditë duke e rritur nga një përsëritje. Dhe me datë 13 djetor 2021-ën unë mbaroj një vit pa ndalim sfidën. Dhe unë ku çdo ditë dhe nuk e asnjë ditë pushim. Nëse Zoti do dhe nuk dëmtohem gjatë gjithë kësaj periudhe, në janar, domethënë nga mesi janarit do aplikoj për çmimin Guinness që është 24 orë pa ndalim burpees.